Numri 3, Elona. Një tjetër që ka bërë crown autostrad nga ana tjetër. E di shumë mirë kush është. Mario Mitaj. Mario, sa e emocionuar je nga 1 në 104? 1000. Faleminderit shumë për gjithë punën që ke bërë, për gjithë lojën dhe për gjithë djersën që ke dërtuar. Unë du t'i falenderoj gjithve, gjithë tifozat dhe ju presim gjithë në Gjermani. Na keni me vete, na keni me vete.